trupi gjykues. Lëshon urdhrin për zhdëmtim kundër Zotit Shala. Konstaton se viktimat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dhe 8 kanë vërtetuar në bas të standardit të vërtetimit të tërësisë së gjasave se janë viktima të krimeve për të cilat Zoti Shala u shpall fajtor. Vendos të akordoj zhdëmtim viktimave të lartë përmendura. Akordon zhdëmtim individual në formën e kompensimet përkatësisht për dëmin fizik, mendor dhe material të pësuar prej ti për viktimën 1 dhe zhdëmtim individual dhe të përbashkët në formën e kompensimit për viktimat 2, 3, 4, 5, 6, 7 dhe 8 për përkatësisht dëmin mendor dhe material të pësuar prej tyre. Cakton shumën e zhdëmtimit për të cilin Zoti Shala është përgjegjës në 208.000 euro.